lajmësi nuk ka faj. Me këto fjalë, kryeministri Edi Rama përgjegjësinë për publikimin e informacioneve që mbarti me vete vulën e sekretit hetimor, nuk ia faturoi gazetarëve, por prokurorëve. Sipas tij, e drejta e informimit dhe dhënia e informacionit nuk janë sekret hetimor. Për mua, gazetarët nuk nxjerrin sekretet hetimor. Se gazetarët nuk i disponojnë sekretet hetimor. Sekretet hetimor i disponojnë prokurorët. Kështu që kur gazetarit i bie në dorë sekreti, nuk është më detyrimi i tij të ruaj sekretin. Dhe nuk shkon drejt tij hetimi, po shkon drejt atyre që ia dhanë atij. Në konferencën kombëtare për të drejtën e informimit, kreu i qeverisë paralajmëroi ngritjen e një burdi kombëtar për informimin. Në fund të ditës është shumë e qartë që në pjesën më të madhe problemi nuk është se ka një vullnet për të mos dhënë informacion, problemi është se nuk ka një vetdije për dhënien e informacionit korale. Dhe kjo gryen patjetër besimin e qytetarëve. Kjo hap shtretë të tërë lumenjsh për lumin e dezinformimit apo të keq informimit si rezultat i marrjes një copë letre pa marrë copën tjetër të letrës. Sipas kryeministrit Rama, çdo vendim qeverie, vendim institucioni, çdo pjesë e dokumentacionit të çdo marrëveshje që nuk hyn në hapësirën e ngushtë të konfidencialitetit, duhet të jetë publike.